Përgatitë strategjin për vete, ulu para televizorit dhe kombino të gjitha këto produkte nga Spar. Oferta është e vlefshme vetëm për strateg të futbollit dhe vjen nga 13 nëntor deri me 18 nëntor. Birë Ludgar Gold nga Spar 59 cent. Smirnoff Ice 99 cent. Birë Nikšić 55 cent. Kikirik 99 cent. Tortilla chips nga Spar 79 cent. Spar chips original 1 euro e 10 cent. Pije energjike Blue Bear 39 cent. Më mirë në Spar.